Organizimi dhe problematika zgjedhore kanë krijuar tashmë përplasje të forta ndërmjet opozitës dhe mazhorancës. Zgjedhja e anëtarit të ri të Komisionit Qendror Zgjedhor dhe ndryshimet e ligjit për policinë, kapitulli për zgjedhjet, janë shoqëruar deri tani me kontestime nga opozita, të cilat janë drejtuar jo vetëm ndaj mazhorancës, por dhe ndaj presidentit Mojsiu, ky i fundit në rolin e garantit për një proces të pranueshëm zgjedhor. Por deklarimet e tij deri në nivel kërcënimesh në ditët e para të shtatorit duket se kanë patur si përgjigje thjesht heshtjen e mazhorancës në qeverisje. Zonja Dëshira Subashi, antarja e re e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, do të vazhdojë të kryejë detyrën e mandatuar në këtë komision. Presidenti Mojsiu la të kuptohet se do të jepte dorëheqje nëse Këshilli i Lartë i Drejtësisë nuk anullonte vendimin për emrimin e Subashit. Ndërsa për Parim Sanxhaku, zëvendës ministri i Drejtësisë, për të cilin presidenti i kërkoi kryeministrit të mbante qendrim pas një interviste të dhënë në televizionin Klan, vazhdon të kryej funksionin e zëvendës ministrit të Drejtësisë. Dorëheqja e paraqitur nga Sanxhaku pranë kryeministrit në anë deri tani nuk është shqyrtuar. Megjithse kanë kaluar 2 javë që prej kërkesës për dorëheqje, Nano nuk është shprehur për pranimin e saj. Kjo kërkesë nuk është propozuar për shqyrtim pranë Këshillit të Ministrave, megjithse deri tani janë mbajtur 2 mbledhje të këtij Këshilli. Sipas burimeve pranë kryeministrit, kjo kërkesë për dorëheqje nuk është përfshirë as në agjendën e mbledhjes së afërt të Këshillit të Ministrave.